Mjalt nga shkëmbi është filmi dokumentar që do të zbuloj anën njerëzore të heroj të Kosovës, ish themeluesi të UÇK-s, Zahir Pajaziti. Jeta dhe heroizme i Kosovarit që u vra nga Serbët në moshën 35 vjeqare, ka tërhequr vëmendjen e regjizorit Amerikan Douglas Beck, i cili ka bashkëpunuar me Valdrin Fetahun. E shpirti cili ma tepër ka mendu për tjerët sa për vetë. Familjar, miq, si dhe mësuesi i Pajazitit, kanë dhënë intervista për ato që Kosova e cilëson, si krijuesin e historisë së re të vendit. Na ke fost peshqisë dhe kur nuk ka qenë puna sërbe. Regjizorët janë shprehur se synojnë të kapërcejnë dhe gjendën e ti të politizuar. Do të dëgjohet rrahja e zemrës të ti njërzore, than ata. Premiera e ti do të jepet në muajin maj dhe do të shfaqet edhe në SBA, vendin që ka kontributin kryesor në pavarësinë e Kosovës. Zahir Pajaziti u vra në vitin 1997 në Vushtri, aty ku serbët i kishin zënë prit. Ai është shpallur hero kombëtar dhe disa rrugë sheshe kanë marrë emrin e ti në Kosovë. Çdo ku është shpirti i ti. Halali kuft për gjithmonë.